Do të shkojmë tani në Graz të Austrisë për të biseduar me futbollistin e njohur Bekim Balaj. Balaj, të përshëndesja, a ka nisur stërvitja në skuadrën tënde dhe si po i kalon këto ditë në karantinë? Përshëndetje juve. Për momentin sa mbarova stërvitjen. Tani sa erdha nga stërvitja, kemi një javë që kemi filluar stërvitjen. Normalisht ndryshe nga çimi mësu, fillim bën testet e koronavirusit, ishim gjithë, domethënë negativ dhe ekipi u ndan disa grupe. Bëjmë stërvitje në orare të ndryshme që të shmangim dhe kontaktet me njëri tjetrin dhe po presim çfarë do vendoset dhe mendoj që në ditët e vijme mund kemi lajme të tjera pasi Austria po ecën përpara me pjesën e lehtësimit masave dhe mendoj që edhe për sportin pritet që njëve të arshme të bëjmë stërvitje në grup fillimisht dhe të përgatitim edhe për fillimin e sezonit. A është e vështirë për një futbollist i përmbahet masave të karantinimit? Them drejtë, ndoshta me faqe këtë periudhë kam qenë në Austri, pasi që nga fillimi i karantinimit, më them që kemi pas deri diku liri i lëvizjet, unë kam dhe këtu afër shtëpisë një park dhe nuk kam ndaluar asnjëherë stërvitjen. Më thamë ka qenë liri i lëvizjes, nuk kam ungull edhe në fillimet e karantinimit të në Austri. Gjithsesi njerëzit janë ndërgjysuar dhe numrit e infektuarve shul shumë, pra ne ka bërë që dhe qeveria nisë marë masa lecuse dhe mendoj që nga fillimi i majt, do i kthehet deri diku afër normalitetit jeta në Austri. Austria ishte një shembull shumë i mirë pozitiv për të ndjekur sa i përket masave shtrënguese apo edhe emergjencës masave të tjera që ajo mori për sa i përket emergjencës COVID-19. Balaj, kur do ta nisni ndeshjen e parë? Si është parashikuar? Është parashikuar diku te 20 data 20 maj, por them drejtën gjithë po presim. Po presim pasi akoma asnjë kampionat nuk ka filluar dhe mendoj që e para që do fillojë drejt Bundesliga Gjermane. Dhe politika austrisë më atë gjermane është deri diku gjashme dhe po presin dhe federata austriake, po pret fillimin e kampionatit deri diku në Gjermani dhe të shohin se si do realizojnë atë fillim sezoni, pasi ka shumë hipoteza, variante, opcionet ndryshme që ofrohen dhe gjithë jemi në pritje. Por e mira që kemi fillu stërvitjen dhe paka shumë kur do që vendoset, do jemi fit dhe të gatshëm për luajtëm. Ti paka shumë e përmënde në fakt, por do donim të dini më në detaj si është situata në qytetin ku po qëndroni në Graz dhe cilat janë rregullat e vendosura në Austri, në përgjithsi. Në Graz numri të infektuarve nuk ka qenë i lartë, që nga fillimi i COVID-19, mund të them. Pjesa jugore e Austrisë, ajo që është më afër Italisë, aty ka qenë zona Tirolit dhe këto ka pasi numër të lartë infektuarësh pasi ka qenë dhe në kontakt me Italinë. Tu në Gratë më flite që janë deri, për momentin janë diku deri 200 personat infektuar që janë në trajtim dhe totalisht në Austri kanë që janë 15.000 që janë konfirmuar të infektuar me COVID-19 dhe numërit rekuperuarve ka qenë i lartë, shu që për momentin janë deri diku të më shumë se 2.000 persona që janë akoma të infektuar dhe po të shosh nështë atë deri diku qdo javë nuk e kalon asë 100 persona numërit e infektuarve në Austri. Mendohet që nga mesi i majit filloi deri diku dhe hapja e disa shkollave, restoranteve, bareve, do provojnë, siç e kanë thënë, do provojnë në këtë mënyrë që t'i afrohen pak a shumë normalitetit, pastaj të shohin se si shkon numri të infektuarëve dhe në varësi të saj do merren dhe masat për në vijim. Bekim Balaj, të falenderoj për këtë bisedë që zhvilluam së bashku, drejt për drejt nga Graz i Austrisë, të uroj ndërkohë stërvitje të mbarë e sukses të plot në ndeshjen e parë direkt mbas COVID-19 në të gjithë botën.